5 janar, ngrihuni, luftoni për vendin tuaj. E majta amerikane, por dhe shumë udhëheqës botëror anti-amerikan, kanë vënë në diskutim ligjshmërinë e operacionit ushtarak të ndër të ndërhyrjes dhe arrestimin e diktatorit Maduro. Thuhet se presidenti Trump ka shkelur ligjin ndërkombëtar, thonë që Maduro ka pasur imunitet si kryetar shteti. Nuk është e paligjshëm as arrestimi i tij, sepse nuk konsiderohet legjitim si president, 60 vende të botës nuk e njohin si president. Por dhe ndërhyrja ushtarake nuk është e paligjshme, sepse në 25 nëntor presidenti Trump ka cilësuar si organizatë terroriste një nga kartelet më të mëdha të drogës në Venezuelë, çka jep drejt ushtrisë amerikane të ndërhyjë ushtarakisht. Trump ka të drejtë të ndërhyjë ushtarakisht edhe në Meksikë, ku ka cilësuar si organizatë terroriste të narkotrafikut Sinaloa, natyrisht dhe në Kolumbi. Më parë, superfuqia e ka për, përkulur atë ligjin ndërkombëtar të OKB-së, por më vjen keq që edhe në Shqipëri ka vazhdues të partisë punës dhe të Enver Hoxhës që janë me anën kundër presidentit Trump, unë e kuptoj partinë socialiste, pasi është arrestuar një kryetar një partie tjetër socialiste dhe Rama në Amerikë është cilësuar si Noriega nga media e djathtë. Po kur ndërhyri Amerika për çliruar Kosovën? Ky vend i madh natyrisht që në çaste përcaktuese ndërhyn. Çfarë ndodhte me Maduron? Maduro ishte një diktator. Këtu nuk ka asnjë diskutim. Dhe jo më kot 60 vende nuk e njihnin zgjedhjet sepse i kishte vjedhur. Çdo gjë ka filluar në vitin e mbrapshtë 1997 kur Chavez ka kryer atë revolucionin dhe ekonomia e Venezuelës, një nga ekonomitë më vezulluese të Amerikës Jugore, e cila ishte me një GDP rreth 350 miliard dollar, ka pësuar një tkurrje të ekonomisë me 70%. Kjo nuk ka ndodhur në Amerikë as në krizën e vitit 1930. Problemi është se shumë anti-amerikanë edhe ata që japin mendje të mëdha në Shqipëri, që janë tek oborri i Ramës të frikësuar me Mecit Surrelit, thonë se kjo është për naftën. Rubio tha që ne nuk kemi nevojë për naftën e Venezuelës. Amerika ka naftë shumë herë më tepër. Por përpara revolucionit të Chavez socialist, kompanitë mëdha amerikane kishin investuar tek nafta në Venezuelë dhe mbas shtetëzimit këto investime ikën. Kina dhe Rusia përfitonin nga nafta e Venezuelës. Kina çdo ditë merrte mbi 536.000 fuçi nafte. Në Venezuelë kishte ndikimin e Iranit, të Rusisë, Kinës dhe shërbimi i inteligjencës së tij bërë nga kubanezët. Këtë nuk do të lejojë më Amerika të ndodhë. Do të ketë një karantinë të naftës. Venezuela ka naftë cilësinë më të mirë në botë, crudo, rreth 300 miliard rezerva fuçi, të cilat përpunohen në rafineritë amerikane. Në qoftë se kompanitë amerikane do të riinvestojnë përsëri, ekonomia e Venezuelës do të rritet, në qoftë se do të ketë një qeveri pro-amerikane dhe free market, do të përfitojnë në shtetasit e saj, do të bjerë çmimi i energjisë në botë. Kjo nuk i intereson Rusisë dhe Iranit, të cilët duan që të shesin me çmime të mëdha naftën për të mbajtur në këmbë regjimet e tyre shtypëse, diktatoriale, anti-amerikane, anti-liri. Natyrisht që Trump flet në atë mënyrë që nevrikos gjithkënd edhe ne këtu në Amerikë, që ne do ta qeverisim atë. Dhe Rubio u detyrua të dalë të thotë jo, nuk do të jetë drejtim i vendit siç ndodhi me pushtimin në Irak, sepse amerikanët e kanë marrë një mësim. U desh 20 vjet që prodhimi i naftës në Irak të trefishohej, por u harxhuan triliona dollarë. U vranë amerikanë, u vranë irakenë. Kjo nuk do të ngjasë më me Amerikën, sepse votuesit amerikanë të MAGA-s nuk do ta votonin kurrë Partinë Republikane, në qoftë se do kjo do të ndodhte. E majta këtu e akuzon Trump që çdo gjë është për të spostuar vëmendjen nga dosja Epstein. Edhe kjo mund të jetë. Por duhet të jesh në mendjen e tij. Aksioni ishte brilant, por dhe kanë qenë dhe me fat që të arrestosh një kryetar shteti në fortesën e tij, ku çdo gjë ka ndodhur për 46 sekonda i çasti i fundit, nuk është e lehtë. Çdo gjë është kryer nga CIA. Dhe kanë pasur një informator shumë afër Madurës. A e shiti ushtria Maduron? Janë vrarë bodyguard të tij. Trump nuk do që fituesja e çmimit Nobel, kryetarja e opozitës, të jetë presidentja e re, sepse Trump është ofenduar kur ajo i vodhi në thonjëza çmimin Nobel. Aq më tepër që kandidatja e opozitës duket sikur është wokiste dhe e Sorosit. Është pro transgenderëve, pro gejve, çka Maduro nuk ishte. Paralelet e Madurës me Ramën janë të frikshme. Maduro akuzohet se ka 200 milion dollar. Kështu është akuzuar më parë Rama nga organizata ndërkombëtare. Edhe pse sot pranohet që Rama mund të jetë 3, 4 deri në 5 miliard dollar. Maduro partinë që kontrollon çdo gjë e quan parti socialiste. Naftë ka dhe Shqipëria. Nuk ka naftë sa Venezuela. Po sa për ne në Ballkan dhe neve na vidhet nafta. Përse u tërhoqën nga puset e mëdha në Shpirag? Natyrisht që në gjeopolitikën kompanitë e mëdha e dinë se çfarë ndodh. Ndaj unë jam pak skeptik që kompanitë e mëdha të naftës të shkojnë të investojnë menjëherë në Venezuelë. Pa pasur garanci siguri, kjo nuk ndodh. Maduro ka larguar rreth 7-8 milion vetë nga vendi i tij. Rama është me 1 milion. Media amerikane e ka cilësuar si Ramaduro, narkoshtet, shtet mafioz, madje Washington Examiner Rama si Noriega. Asgjë nuk ndodh rastësisht. Ata që arrestuan Maduron janë ato sfera pushteti që mbështesin SPAK. Ligji i ri në Kongresin Amerikan, pakti, detyron Rubion të mos jetë memec dhe Rubio ka filluar të flasë sepse këtu ndihet më komod. Ka kërcënuar Kubën, Kolumbinë dhe askush nga diktatorët nuk do të jetë i qetë me zotin Trump i cili shkon dua të marrë Groenlandën. Nuk e ndalon dot askush. Se faktikisht ja kanë thënë që Groenlanda është blerë kur është blerë Alaska. Senati aso kohe e kanë nënvlerësuar dhe nuk e ka ratifikuar dhe Groenlanda mbeti tokë e askujt derisa kaloi te Danimarka. Pra mund ta kishte marrë Amerika që në atë kohë. Në kohën e Luftës Dytë Botërore, Groenlanda i është lutur Rooseveltit na pushto për të na mbrojtur nga nazistët. Dhe kjo ka ndodhur. Amerikanët e shpëtuan nga pushtimi nazist. Ka një bazë amerikane. Në qoftë se atje shkojnë 50.000 forca, sepse edhe atje Amerika kërkon të ndalojë aksesin, ndikimin rus dhe kinez. Është aksi agresor Rusi, Iran, Kore e Veriut, Ku hynte dhe Venezuela. Nuk mund ta pranonte më elita republikane këtë fakt. Ajo doktrinë Monroe ka filluar të rigjallërohet me Trump, i cili pëlqen ta quajë Donroe. Në fakt Amerika e ka braktisur doktrinën Monroe në kohën e presidentit Obama përmes sekretarit Kerry. Por në këtë botë trazuar doktrina Monroe do t'i shërbente rendit botëror. Don't play with don't play games with Trump. Mos luani lojra me Trump. Është atipik. Natyrisht që motivet mund e thashë dhe njëherë, mund të jetë dosja Epstein, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që një sherif i ri është në tallë, Amerika është e fortë, nuk lejon njeri tallet me të. Janë tronditur aleatët, janë frikësuar armiqtë. Të zgjuar janë ata që pozicionohen me zotin Trump. Kryeministri grek Mitsotakis, haptas mbështetës për tra, zotin Trump dhe thotë që nuk ka asnjë shkelje të ligjit ndërkombëtar sepse ai nuk është president legjitim. 60 vende nuk i njohin zgjedhjet e tij. Erdogan, nga ana tjetër, është kundër Trump. Se Erdogan e kujton se si ngeli në ajër për orë të tëra dhe asnjë s'e pranoi kur Obama donte ta largonte nga nga pushteti. Tani thonë që Putini mund të rrëmbejë Zelenskin, presidenti kinez mund të rrëmbejë presidentin e presidenten e Tajvanit. Këto janë if. Amerika është superfuqi dhe tregoi edhe një herë epërsinë e madhe të teknologjisë ushtarake. Jo thashë dhe dje. Mbrojtja kundërajrore në Caracas ishte 2 miliardë dollar mbrojtja ruse. Është kthyer në skrap e gjitha. Kanë qenë 150 avion. Ka qenë një veprim ushtarak që do të mbetet në librat e historisë ushtarake. Por kanë qenë dhe me fat. Kanë qenë dhe me fat sepse mund të vriteshin amerikanë dhe këtu ndjeshmëria është shumë e madhe, sidomos tek MAGA. Ka nga e djathta amerikane të cilët edhe mbrojnë Maduron sepse ishte konservator, ishte kundër transgjinorëve, kundër gejve, por një diktator nuk mund të tallet me zotin Trump. Disa orë më parë ishte në një delegacion kinez, një ditë më parë këndonte dhe i bënte thirrje Trumpit, eja, eja, frikacak, nuk është thjesht Trump. Është superfuqia e vetme. Këmbanat bien për të gjithë. Presidentja e majtë meksikane duhet të di të reagojë me maturi. Nuk mund të fillojë të flasë si Maduro, sepse Trump ushtarakisht mund të ndërhyjë kur të dojë ndaj karteleve që kontrollojnë të paktën 30% Meksikës. Dhe fentanili kryesisht vjen nga Meksika, janë rreth 150.000 amerikanë që vdesin në vit. Dhe po të shikosh, për 10 vjet janë më shumë se 1 milion amerikanë të vdekur. Problemi moral është këtu sepse 100 miliard dollar shpenzojnë amerikanët për droga. Venezuela bënte transportimin e kokainës nga Kolumbia duke përdorur avionët ushtarakë dhe duke shpërblyer me korrupsion të madh gjeneralët dhe ushtrinë për të mbajtur në pushtet një të korruptuar si Maduro. Fakt. Ka njerëz që thonë që çështja gjyqësore, akuzat janë të dobëta. Dhe po ta shikosh, ka konspiracion për nar narkotrafik, armëmbajtje armësh shkatërruese, që duket si e dobët, dhe si shtet drejtues shtetit terrorist. Por përse fajsoni Trump? Mandat arresti ndaj tij ka pasur që në kohën e presidentit Biden. Madje nipërat, dy nipat e tij janë arrestuar për trafik droge dhe janë dënuar në Amerikë. Administrata e Bidenit i ka liruar. Ka pasur një shkëmbim burgosursh. Pra faktet janë. Unë s'mund ta kuptoj që nipi i një presidenti të një vendi të pasur të merret me drogë. A ka paralele me Ramën? Po, familjarët e tij nga përgjimet kusari e. pamëzitur, sepse në qoftë se CIA thotë që janë 7, 8 deri në 10 miliard dollar drogë që kalon në Shqipëri, dihet përqindja që merr çifti kryeministror shqiptar, familja e tij, ashtu siç marrin rreth 30% të buxhetit me vjedhje, natyrisht edhe këtu. Presidentja në ngarkim në Venezuelë është një person e arsimuar në Francë, në Britani, por i ka dyar, duart të ndyra me korrupsionin, me trafiqet e atij vendi. Trump i intereson një qeveri e stilit të El Salvador, që të jetë pro-amerikane dhe pro tregut të lirë. Ka filluar të ndryshojnë qeveritë e rajonit, fitorja e djathtit ekstrem në Kili e tregon këtë. Në Argjentinë gjithashtu, problemi mbetet Venezuela dhe rruga se si do të shkojë drejt një sistemi me një qeveri tranzicioni, mbase me një pajtim kombëtar, mund të gjehet çdo formulë për të shpëtuar atë popull nga varfëria ekstreme. E thashë dhe dje, gjithkush që vlerëson lirinë, dinjitetin, duhet të gëzohet nga ky veprim ushtarak në pamje gangster i zotit Trump. Kishte muaj që ishte planifikuar gjithçka. Mund edhe të dështonte. Dhe atëherë të gjithë do fillonin të talleshin me mungesën e forcës të ushtrisë amerikane dhe atij kaubojsit të dështuar Trump. Nuk ndodhi. Sepse teknologjia ushtarake amerikane tregoi edhe një herë supremacinë e madhe. Shumë mund të thonë që Kina është e fuqizuar sipër Amerikës, po Kina nuk zgjidh dot një konflikt të hershëm, synim të madh për të marrë një vend të vogël si Tajvan. Ka frikë. Nga kush? Nga Maduro? Jo. Megjithatë, duket sikur bota është trepolare. Kina do të sundojë, do të ketë dominancë Pacifik, në hemisferën perëndimore janë amerikanët, por ideja është që Putinit t'i lihet dorë e lirë me Ukrainë. Ne na intereson Ballkani. Dhe po ta shikosh, Mitsotakis shumë i zgjuar, pro-amerikan me deklaratat e tij. Vučić kundër Trump, si Vučić mendon dhe Rama. Rama hesht. E keqja në Shqipëri ka vetëm një emër, i cili po hesht mbasi ka kohë që ka disa fjalime anti-amerikane. Natyrisht që duhet të jesh naiv të mendosh që ajo që ndodhi me Maduron mund të ndodhë me Ramën. Rama është kryeministër i një vendi NATO-s. Nuk ka imunitet. Mund ta arrestojnë në Amerikë kur të duan. Imunitet ka kryetari i shtetit, Rama nuk është kryetar shteti. Dosjet e Ramës janë masive. Dhe në qoftë se Maduros i kanë thënë ik, simbolikisht kjo është ndër Ramës. Kur ty nuk takojnë asnjë zyrtar amerikan që vjen. Kur për herë të parë në brigjet shqiptare vjen një luftanije amerikane dhe ti nuk je i ftuar të shkosh. Kur në 4 korrik nuk je në ambasadën amerikane për të festuar pavarësinë. Dhe kur ti fillon e flet kundra politikave Trump dhe guxon edhe të tallësh në prani të Macronit, nuk është rastësi që media amerikane të quan narkotrafikant, shtet mafioz, i korruptuar dhe me titull të madh Rama si Noriega apo Erdogan. Erdogan rri në pushtet, po edhe Erdogan ishte kundër Trump, sepse e provoi në kohën e Obamës. Platformat e zotit Trump të MAGA-s janë për të mbështetur forcat e djathta kudo. Shpresoj, dëshiroj. që Rubio të jetë veprues me qëndrimet e tij ndaj Ballkanit. Nuk është rastësi që SPAK ka filluar me forcë të shkojë drejt zyrës së kryeministrit dhe drejt Surrelit. Rama përsëri sfidon. Rama tregon që ka një president kukull që s'flet dhe ai. Dhe është e turpshme që vetëm Spiropalja të bëjë një deklaratë pa përmendur emrin e arkitektit të këtij veprimi, zotit Trump. Natyrisht që Amerika ka një përgjegjësi për rendin botëror. Trump është mospërfillës ndaj Bashkimit Europian dhe ka të drejtë, sepse po shkatërrojnë vlerat e civilizimit perëndimor. Politikat e Sorosit, hapjes kufijve, kanë shkatërruar ashtin e atij qytetërimi. Ata kanë premtuar se do të kenë 5% të GDP-së për NATO-n, por ky është vetëm premtim. Dhe Trump, siç ju kam thënë gjithmonë Jacksonan, trysni me tarifat, trysni me ushtrinë, tregon dhe njëherë që ky vend nuk do të tolerojë anti-amerikanë, diktatorë dhe do të mbrojë interesat amerikane mbi gjithçka. Është e thjeshtë. Jemi me fat që jemi troje ndikimit amerikan. I zgjuar Kurti dhe Osmani. Ju takon ta thonë. Sepse edhe pse ishte administratë e majtë e zotit Clinton, ndërhynë dhe çliruan Kosovën dhe na shpëtuan nga gjenocidi serb. Këtë shpresë kanë sot shqiptarët, por Ramën do ta heqin shqiptarët. Natyrisht, ai ka probleme edhe me drejtësinë amerikane. Dosjet i ka masive. Dhe shteti i ndërtuar nga Rama është disa herë më i keq dhe më i rrezikshëm se sa Venezuela. Sepse fundi fundit Venezuela është nga fundi i botës, shteti narkotrafik i Ramës është në Europë. Droga e Sinaloës me njerëzit e familjarëve të Ramës vdes fëmijët europianë. Pjepri. Macron duhet ta di. Administrata e Trumpit e di mirë. Ju falenderoj. Bana bana king, bana bana king, për të rritur e fëmijë kudo në Shqipëri. Bana king. Kudo në Shqipëri.